po takojmë shikues të nderuar. Do të flasim për një figurë që hyri si protagonist politik në skenën e historisë shqiptare në fillim të vitit 1877, atëherë kur dha shenjat e para kriza lindore. Bëhet fjalë për Abdyl Frashërin, ideologun e lëvizjes kombëtare shqiptare. Karriera e tij politike nuk ishte aq e gjatë, mirëpo la gjurmë të pashlyeshme në historinë e kombit tonë. Kush ishte Abdyl Frashëri? A funksionoi misioni i tij diplomatik? Këto e shumë detaje tjera do t'i trajtojmë në këtë epizod të dosjes historike. Porta e lartë nuk do të bëj asgjë për Shqipërinë. Nën presionin e Evropës ajo do të heqë dorën nga një pjesë e Shqipërisë. Le të mendojmë dhe punojmë për vete dhe të mos ketë ndryshim midis toskëve dhe gegëve, të jemi të gjithë shqiptarë dhe të formojmë një Shqipëri të bashkuar. Ne shpallim qeverinë në vendin tonë. Ishte akademik shqiptar, ideolog, diplomat dhe politikan që ushtroi veprimtarinë e tij përgjatë viteve më të vrollshme për lëvizjen kombëtare shqiptare. Abdyl Frashëri rrjedh nga familja e njohur Frashëri. Ishte vëlla i madh i Naimit dhe Samiut, që secili në fushën e tij kanë dhënë një kontribut të jashtëzakonshëm. Që të tre së bashku lanë gjurmë të mëdha në historinë, kulturën dhe letërsinë shqiptare. Abdyl shuhet si personalitet i shuar i politikës dhe i diplomacisë. Pastaj Samiu është një nga kokat më të shuara të perandorisë Osmane, i cili kishte arritur që madje i vetëm si autor të dënte edhe enciklopedinë e perandorisë Osmane. Pastaj nga ana kombëtare i ka në mesin e shumë kontributeve, e ka veprën e famshme të tij Shqipëria s'ka qenë që është çdo të bëhet. Dhe gjithashtu Naimi është një nga personalitetet e shquara të rilindjes kombëtare shqiptare që futet tek personalitetet me kontribute në letërsinë shqiptare. Dhe këtu i kemi parasysh edhe poemat dhe vargjet e Naimit, por edhe aspektet e tjera të trajtimit letrar që i bën Shqipërisë, i bën personaliteteve. Madje ai ka shkruar në vargje edhe një histori të Skënderbeut e tjera. Pra e një familje me shumë kontribute në periudhën e rilindjes kombëtare shqiptare. Të gjithë kanë kryer gjimnazin Zosimea në Janin, që ishte gjimnazi më i njohur gjatë rilindjes kombëtare shqiptare, nga i cili dolën jo vetëm vëllezrit Frashëri, por edhe figura tjera të shquara që dhanë kontributin e tyre në histori, letërsi e tjerë. Abdyl Frashëri lindi në Frashër në vitin 1839, nga i cili vend u largua në moshën 18 vjeçare. Abdyl Frashëri është një pinjoll i familjes së Frashërlinjve, i cili lindi në vitin 1839 në Frashër të Përmetit. Dimi se shekulli 19 është shekull i zhvillimeve kulturo-arsimore të shqiptarëve dhe shekull i periudhës së zhvillimit të rilindjes kombëtare shqiptare, cila kishte për synim çlirimin nga sundimi 5 shekullor osman të shqiptarëve. Si fëmijë jetoi dhe u rrit në Frashër deri në moshën 18 vjeçare në fshatin e lindjes. Pas moshës 18 vjeçare familja tina u shpërngulën në Janin, që ishte kryeqytet i vilajetit të Janinës, që ishte njëri ndër qytetet më të mëdha shqiptare të Shqipërisë së Jugut. Familja e tina kë u shkollua dhe u arsimua dhe u punësua e punoi në Janin. Gjatë kohës sa ishte në studime, kishte mësuar disa gjuhë të huaja, por njëkohësisht kishte studiuar edhe për aspekte politike dhe filozofike që ndikuan në formimin e personalitetit intelektual dhe kombëtar të Abdyl Frashërit. A ishte edhe kryetari Komitetit të Janinës të formuar në maj të vitit 1877, komitet që paraqiti një memorandum qeverisë së Stambollit, ku shtronte ndaj portës së lartë kërkesën për bashkimin e të gjitha krahinave të banuara prej shqiptarëve në një vilajet të vetëm.
Abdyl Froshërin e shohim si personalitet politik në fillimin e vitit 1877. Mirë po Abdyli del në sipërfaqe mbas përfundimit të luftës ruso-turke dhe krizës lindore, posaçërisht pas në nënshkrimit të traktatit të Shën Stefanit me 3 mars të vitit 1878, pra marrëveshje paqes në mes të Rusisë si fitimtare e luftës dhe perandorisë osmane si humbëse e kësaj lufte. Dhe arsyeja pse del si reagimi fuqishëm Abdyl Frashëri dhe të tjerë shqiptarë që i takonin elitës së kohës është fakti që sipas marrëveshjes së Shën Stefanit territoret shqiptare cenoheshin rënd. Pra, nga këto territore, disa do t'i jepëshin kryesisht shteteve satelite ose popujve të përkraur drejt për drejt nga perandoria ruse, si që ishin Malazezët, pastaj ishin Serbët, edhe Bulgaret do të pretendonin. Por, shfaqje, do të thonë shoviniste në raport me territore shqiptare, kishte shfaqur do të thotë edhe Greqia, e cila pretendonte që ta vënte brenda kufive të vet një pjesë shumë të madhe të jugut të Shqipërisë. Dhe pjesë e këtyre territoreve që i pretendonte Greqia, natyrisht ishte edhe vendlindja e Abdylit dhe shumë territore të tjera shqiptare. Prandaj, do të thotë vjen si i reagim i natyrshëm i rrethonave të kohës dhe i cenimit të interesave të popullit shqiptar. Në mars të vitit 1877, ajo zgjodh antar i parlamentit të parë osman për të përfaqësuar Janinën dhe shumë shpejt mblodhi udhëheqës politik shqiptar për të ushtruar presion mbi autoritetet osmane për të krijuar një vilajet të vetëm me zyrtar shqiptar dhe shkolla shqipe. Në vitin 1877 u zgjodh deputet në parlamentin osman ose në mexhlisin osman si quhej në atë kohë. Ishin vëllime të mëdha, shqiptarët ishin faktor edhe ai u zgjodh deputeti Janinës, e zgjodhën shqiptarët, nuk e zgjodhën osmanët, por as grekët, por e zgjodhën shqiptarët. Prandaj ai në këtë kohë në Stamboll mori pjesë aktive në parlament edhe diskutonte për problemet të cilat i interesonin në shqiptarët dhe për problemet të cilat ballafaqoheshin në këtë kohë shqiptarët. Në dhjetor të vitit 1877, së bashku me intelektual të tjerë, mes tyre edhe vëllai i tij më i vogël Samiu, themeloi Komitetin Qendror për Mbrojtjen e të Drejtave të Popullit Shqiptar, i njohur edhe si Komiteti i Stambollit, i cili synonte gjithashtu marrjen e masës së autonomisë për shqiptarët brenda Perandorisë Osmane. Komiteti Istanbulit ishte një komitet në të cilën bënin pjesë një numër i madh intelektualesh shqiptar, gjithsesi një numër i madh përfaqësues politik shqiptar të cilët jetonin dhe veprojnë në Perandorinë Osmane, posaçërisht në Istanbul, që ishte kryeqyteti Perandorisë Osmane dhe që ishte një qendër e madhe kulturore, politike, arsimore, ekonomike e Perandorisë Osmane. Këtu Abdyl Frashëri ranë përveç që bashkëpunon të në këtë kohë edhe me vlazrit e vetë Naimin e Samiun, e që Samiu gjithashtu ishte një intelektual i fort, i madhe, dërë intelektual të matëm dhe i shqiptar të shekullit 19, bashkëpunoj edhe me patriot të tjerë shqiptar dhe me deputet të tjerë shqiptar të vilajet, të katër vilajeteve shqiptare në këtë periudhë. Por edhe me administrator të cilët administronin, të cilët jetonin dhe vepronin administratën e Perandorisë Osmane, por të cilët ishin të interesuar për të zgjidhur çështjen shqiptare, gjithsesi çështjen për të shliruar nga Perandoria Osmane. Si kryetar i këtij komiteti, ai dha një kontribut të rëndësishëm në përpunimin e platformës politike që adaptoi lëvizja kombëtare pas fitores ruse mbi Perandorinë Osmane, dhe sidomos pas nënshkrimit të traktatit të Shën Stefanit.
Angazhimi i tij intensifikohet edhe më shumë në kohën e lidhjes shqiptare të Prizrenit dhe të Kongresit të Berlinit, i cili mori disa vendime të dëmshme për tokat shqiptare. Që në vitin 1877, në kohën kur kriza lindore veç kishte po mërte për masë ashtë të dubëdha dhe në kohën kur rrezikohej tërësia teritoriale e shqiptarve dhe ekzistenca e tyre, jo vetëm nga perandoria osmane, jo vetëm nga fuqitë e mëdha si që ishte Rusia, por posaçërisht tërësia teritoriale e shqiptarve rrezikohej nga monarkitë ballkanike, nga shtetet ballkanike, sidomos nga Serbia, Mali i Zi dhe Greqia. Prandaj, duke e parë se perandoria osmane, që në këtë kohë quaj ndryshe edhe Ismuri nga Bosfori, ishte në rënje, sepse në luftën rusoturke 1876-77, perandoria osmane pësoj fiasko, mirë po, shkatrimin e perandorisë osmane nuk e dëshironin fuqitë e mëdha, si ku që ishte Anglia, Franca dhe Austro-Hungaria, për shkak se aty në shkatrimin e perandorisë osmane fuqizoi Rusia. Në kohën e formimit të lidhjes shqiptare të Prizrenit, mbas 10 qershorit të vitit 1878, lidhja punoi intensivisht për të sankcionuar rregulloret me të cilat do të punonte, sepse në fillim lidhja nuk ka pasur pengesa shumë nga perandoria osmane, e cila pretendonte që lidhjen të mos e lejonte të funksiononte me premisa patriotike e kombëtare, po ta orientonte si lidhje islamike, e cila do të mbronte territoret e sunduara nga perandoria osmane, me që perandoria osmane, dhe më thonë për religion, kishte islamizmin. Mirë po ishte pikrisht elita intelektuale e kohës, si që ishte Abdul Frashi, pasta Imer Prizreni, Ilias Pashdibra, atjerë, shumica për i të cilve kishin edhe formim teologjik, pra ishin edhe hoxhallar, po ishin mendjet e ndritura, ishin elit intelektuale që mendonin që lidhja nuk duhet të orientohet nga karakteri islamik, por lidhja duhet të orientohet nga karakteri kombëtar i funksionimit. Dhe mbas themelimit të institucioneve të lidhjes shqiptare të Prizrenit, lidhja e kuvendi i lidhjes të fakt e ngarkon Abdul Frashrin me mision për të bërë të njohur çështjen shqiptare në arenën ndërkombëtare. Dhe në një farë mënyre, kur reanalizojmë funksionimin e lidhjes së Prizrenit dhe elementet shtetërore brenda kësaj lidhje, pra funksionimin me tipare shtetërore që nga viti 1878-1881, atëherë Abdul Frashri na del si ministri i parë i punëve të jashtme të shtetit shqiptar. Ishin artikujt e tij nëpër gazeta që së pari shprehën shqetësimet dhe tmerrin e popullsisë për pasojat e vendimeve të traktatit dhe Kongresit të Berlinit. Vendimet e paqes së Shën Stefanit në mars të vitit 1878 rrezikuan plotësisht qendrën shqiptare dhe tokat shqiptare, posaçërisht u rrezikuan dy vilejtet e mëdha shqiptare, vilejti i Kosovës dhe vilejti i Janinës. E veprimtaria e Abdul Frashrit konsiston në të vërtet ishte ma madhe, ma fuqishme gjatë të periudës së lidhjes shqiptare të Prizrenit në vilejtin e Janinës edhe në vilejtin e Kosovës. Kur në qershor, me 10 qershor 1878, 3 ditë para se të filloj Kongresi i Berlinit, Abdul Frashri mori pjesë në kongresin e Prizrenit, është në kuvendin themelues të lidhjes shqiptare të Prizrenit, në të cilin mbajti edhe një fjalim shumë mbreslenës, edhe një fjalim nxitës që konsistonte në organizimin jo vetëm politik, po edhe në organizimin luftarak të shqiptarve kundër glabërimeve të cilat përgatiteshin nga shtetet fqinje, por edhe kundër perandorisë osmane në të njëjtën kohë. Në
Kongresin në kuvendin e Prizrenit, Abdul Frashëri u zëdhë kryetar i komisionit, një komisione për marrëdhënie me jashtë, që lunte rolin e Ministrisë së Punëve të Jashtme të asaj kohës. Abdul Frashëri dhe Mehmet Vrioni e morën si detyrë që ta sensibilizonin çështjen shqiptare, kërkesat e tyre dhe që të ndikonin tek qeveritë e fuqive të mëdha që të mos zbatohej as traktati Shën Stefanit e as vendimet e Kongresit të Berlinit. Para se të ndërmerrte këtë iniciativë diplomatike, Abdyli dhe Mehmet Vrioni takuan konsujt kryesisht të fuqive të mëdha, por fillimisht u munduan që ta merrin edhe miratimin e qeverisë së Stambollit. Po qeveria e Stambollit nuk ishte e gatshme që të përkrahte misionin diplomatik të Abdul Frashërit, për arsye se në mes të kërkesave që do të shtronte Abdul Frashërit tek qeveritë e fuqive të mëdha ishte edhe kërkesa për autonomi. Kur flasim për çështjen e autonomisë, atëherë na del me prioritet koncepti politik i Abdul Frashërit dhe qëndrimi i tij ndaj rrethanave konkrete në të cilat gjendeshin shqiptarët. Në kohën e lidhjes së Prizrenit ishin tre lloje të fraksioneve politike. Abdul Frashëri bënte pjesë në politikanët e moderuar. Një ishte fraksioni pro-sultan, që ishte kogja i fuqishëm në fillim të veprimtarisë së lidhjes. Fraksioni pro-sultan përkrahte administratën osmane, qeverinë osmane dhe drejt për së drejti vendimet e sultanit. Dhe në një farë mënyre nuk dëshironte që fati shqiptarëve të shkëputej nga fati perandorisë osmane. Këto u quajtën çarqe turkomane. Pastaj është fraksioni moderuar i politikanëve shqiptarë, ku bën pjesë edhe Abdyli, që e shiftin perspektiven shqiptare, fillimisht si autonomi, pastaj kalimin drejtë pavarësisë së shtetit shqiptar. Arsyeja pse Abdyli mbante këtë qëndrim autonomist fillimisht, ishte për shkak se pothuajse të gjitha shtetet e Ballkanit që ishin krijuar deri më atëherë si shtetet e pavarura, kishin kaluar fillimisht në fazën e autonomisë, pastaj e kanë siguruar pavarësinë e plotë. Faktori numër 2 që ndikon te Abdyli që të përkrahte idenë fillimisht të autonomisë, ishte fakti që territoret shqiptare atakoheshin gjithanshëm. Neveri atakoi nga Mali i Zi, që kishte shfaqur, edhe politika zyrtare Mali i Zi kishte shfaqur pretendime ndaj territoreve shqiptare. Pastaj Serbia e quante Kosovën Serbia e vjetër dhe dëshironte që ta merr gjithë Kosovën, vilajetin e Kosovës, ta coptonte territorin e Shqipërisë përmes dhe të kishte daljen e Adriatik. Dhe ishte Greqia e gatshme dhe me pretendime të qarta për të pushtuar jugun e Shqipërisë. Dhe në rast se, si mas konceptit e Abdylit, gjithmonë po flasim, në rast se shqiptarët do të kërkonin drejt për së drejti pavarësinë e plot, atëherë ishin të pafuqishëm që të mbronin territoret e tyre prej pretendimeve serbe, malazeze dhe greke. Dhe në qoftë se kalonin përmes fazës së autonomisë, atëherë autonomia do të fitoi nën suzerenitetin e sultanit, perandoria osmane do të ndihmonte gradualisht krijimin e forcave mbrojtëse të Shqipërisë, pastaj në të ardhmen do të shkojë drejt pavarësisë së plotë. Si fraksioni tretë i politikës shqiptare, përbënin njerëzit me premisa më radikale, që donin të luftonin deri në fund për formimin e shtetit shqiptar. Midis këtyre të koncepteve, sidomos konceptit të politikës moderuar që përkrahte Abdyli dhe konceptit të politikës më radikale, u gjet një lloj kompromisi, sepse të dy qasjet, edhe të moderuarit edhe radikalet, për synim kishin formimin e shtetit shqiptar. Të moderuarit si fazë kalimtare shihnin autonomin, radikalet e shihnin pavarësinë drejt për drejt. Për dallim nga turkomanët, dhe më thonë si koncept politik që nuk dëshironin që të ndaj fati shqiptarve nga fati i perandorisë osmane. Gjithsesi, Abdul Frashëri dhe Mehmet Vrioni nuk e morën pëlqimin e perandorisë osmane, madje a zyrtarët dhe diplomatët osman, ku do shkuan këta për të trajtuar çështjen e tyre në kontaktet diplomatike me diplomatët e huaj, ata u dërgonin spion prapa për të informuar dhe qeveria e Stambollit se çka po diskutohet në ato takime në të cilat diskutonin Abdul Frashëri me Mehmet Vrioni me përfaqësues diplomatik të shteteve të ndryshme.
Qëllimi i tij ishte fillimisht të vizitonte Romën, për arsye se një numër i madh i arbreshëve kishin kontribuar në luftën për bashkimin e Italisë, dhe në mesin e tyre kishte njerëz si Jeronim de Roda e të tjerë që ishin për ngritjen e vetdijes për formimin e shtetit shqiptar. Kështu, ideja ishte që të merrej përkrahja e Italisë si fillim i mirë diplomatik në raport me çështjen shqiptare. Pastaj u planifikua që të vizitoi edhe Berlini, edhe Vjena, edhe Parisi, edhe Londra. Përjashtimisht, diplomatët shqiptarë nuk e kishin të planifikuar që të vizitonin kryeqytetin e perandorisë ruse, me që perandoria ruse kishte shfaqur haptazi qëndrime pro atyre që pretendonin të coptonin territoret shqiptare, pra kishte një qëndrim anti-shqiptar politika zyrtare ruse. Fillimisht Abdyli tentoi që të merrte letra rekomandimi nga konsujt, eventualisht edhe ambasadorët e akredituar në rajon, në mënyrë që ta kishte më të lehtë të aranxhonte takimet me këta diplomatë të shquar. Dhe në këtë mënyrë ai vizitoi Romën, vizitoi Vjenën, vizitoi Berlinin. Berlinin këtë kohë politika zyrtare gjermane shfaqej kinse pa interesuar për çështjen shqiptare dhe për çështjen ballkanike në përgjithësi. Por në fakt kjo ishte një farë loje diplomatike. Është vërtet që Gjermania nuk kishte interesa të drejtë për drejta siç mund të kishte Italia ose Austro-Hungaria, që ishin si territore në kufi me Perandorinë Osmane, por natyrisht interesa gjeostrategjike kishte edhe shteti gjerman. Prandaj në asnjë mënyrë krejtësisht i pa interesuar për çështjen shqiptare nuk mund të ishte. Në takimet me diplomatë të huaj paraqisnin një memorandum ku flitej probleme shqiptare në disa aspekte. Ju kishte qasur problemit shqiptar që nga aspekti historik, aspekti demografik, pra popullimi i gjeografisë shqiptare me shqiptar, aspekti religjioz, sepse Abdyli ishte bektashi, familja Frashëri ishin besimit islam, po bektashi, dhe më thonë, tarikati bektashi, dhe këta bektashit në kohën e periudhës së rilindjes kombëtare shqiptare, ishin një mentalitet shumë i avancuar, ishin shumë patriot. Dhe në këtë mënyrë, për të hequr dilemat se shqiptarët për arsye të religjionit duan të jetojnë me Perandorinë Osmane, atëherë Abdyli në memorandumin e tij kishte futur edhe ca elemente që tregonin për religjione diferente të ndryshme, por kur bëj fjalë për çështjen kombëtare, pothuajse elita intelektuale, gjithmonë flasim për elitën intelektuale, kishte një pretendim për afërsisht të një llojt. Pra, edhe muslimant, edhe katolikt, edhe ortodokst, po edhe tarikatet brenda për brenda religionit islam, elitarët ishin të interesuar që të fitoj autonomia dhe pavarësia e plot e shtetit shqiptar. Dhe në këtë kuptim, pastaj Abdyli vën pa edhe pretendimet e shteteve fqinjë. Pra, jep argumentin historik, jep argumentin demografik, po jep edhe vullnetin politik të shqiptarve, që të trija këto komponente në më dhënë kishin rëndësit madhe. Kështu në vitin 1879, a ju dhëtoj për në Paris, Berlin, Vjenë dhe Romë, me Mehmet Vrionin, për të kërkuar mbështetje. Me gjitha të, zyrtarisht nuk morën për krahje. Zyrtarisht nuk mori për krahje, por rëndësia e misionit diplomatik të Adil Frashrit që ndronë për faktin që pavarësisht se diplomatet haptazi nuk e përkrahen, me gjitha të u sensibilizua çështja shqiptare, sepse Perandoria Osmane e mohonte ekzistencën e çështjes shqiptare, nuk e pranonte se ekziston çështje shqiptare. Perandoria Osmane, duke qenë shqiptar shumicë islame, ata shqiptar besimit islam që ngriheshin kundër Perandorisë Osmane me pretendime për të kriju shtetin shqiptar, ata i cilësante si tradhtarë të Perandorisë. Dhe argumenti Perandorisë Osmane, duke qenë shumica e shqiptarëve të besimit islam, thonë se këta janë popullsi muslimane, janë shtetas të Perandorisë, prandaj si popull, domethënë nuk kërkojnë asgjë tjetër përveç të qenit nën Perandorinë Osmane. Prandaj ishte e vështirë, pra pengesa e parë e Abdylit vinte nga Perandoria Osmane.
Pastaj, pengesa tjera vinin nga shtetet fqinje, nga Malezi, nga Serbia dhe nga Greqia, për shkak të pretendimeve të tyre. Si do qoftë në këtë misionin diplomatik të Abdul Frashit për të me ilustru me faktin e shkuar jesë ti në Londër. Kur ka shkuar Abdul Frashit dhe Mehmet Vrioni në Londër, është më rëndësi që ministri i punëve të jashtme, Lordi Salisbury, nuk i ka pritur zyrtarisht në Foreign Office. Mirë pa ata i ka pritë si mysafir në shpinë e ti, biles deklaron ai në dokumente të kohës që isha shumë interesuar, thot, që të ndëgjoja nga këta 43 për çështjen dhe kërkesat të cilat do t'ja shtrojnë edhe qeverisë sonë, po edhe qeverive të fuqive të tjera. Dhe ministri jashtëm, duke pas parasysh se çfarë propagande ishte bërë për shqiptarët, ngelit i befasuar, dhe në komunikim me ambasadorin e tij në Istanbul thot, tekstualisht ngela i befasuar nga mënyra se si këta dy zotrin i shtruan problemet. Pra, arsyeja pse në dokumente thuhet që arsyeja pse Britania e Madhe, Londra, nuk i priti zyrtarisht Abdul Frashin dhe Mehmet Vrionin, është për shkak të marrëdhënieve miqësore, diplomatike me Perandorinë Osmane. Dhe në rast se do t'i priste zyrtarisht, atëherë do të kishte një ftofje të marrëdhënieve të Perandorisë Osmane me Britaninë e Madhe. Dhe interesat britanike nuk e kërkonin një prishje, pra nuk kishin përputhje me këtë aspekt. Për këtë arsye, diplomacia britanike ishte shumë e kujdesshme. Oficialisht nuk e përkrau çështjen shqiptare, po privatisht në një farë mënyrë tregoi interes të madh për çështjen shqiptare dhe për diplomatët shqiptarë, në këtë rast Abdul Frashin edhe Mehmet Vrionin. Megjithatë, në vitin 1881 u shpall qeveria e përkohshme shqiptare në krye me Ymer Prizrenin. Kur themelua qeveria, kë u zëdh minister në qeverinë shqiptare të lidhës shqiptare të prezidentit. Mirë po, më vonë, më pas, veprimtaria tina ishte te paraktive dhe Perandoria Osmane Turqit domon e shua në vitin 1881 lidhën shqiptare të prezidentit dhe me forcat shkatruan lidhën dhe kështu Abdul Frashëri u detyrua të largohet nga prezidenti. Ai më pas kaloi në Dibër, prej Dibërës në rrugë për Elbasan, Abdul Frashërin ushtria Osmane e zën dhe e kthejnë në Prizren, ku e burgosin në kalan e Prizrenit. Perandoria Osmane burgosi dhe internoi Abdulin e para për t'ju hakmarr, për t'a goditur, dhe e dyta për të dërguar mesazh të shqiptarët që se cili që do të merrte guximin të kundërshtonte administratën dhe pushtetin Osman, do t'a gjente i njëjti fat si që ka gjetur Abdul Frashërin. Në momentet caktuara, Perandoria Osmane dhe u falte jetën dhe i amnestante disa personalitete. Disa i godiste, i torturante, i mbante burgjeve dhe, më thonë, përdorte torturat ndryshme, disa i lirante. Për arsye se në njërën nën, donë të të shfaqej me respekt, kurse nënën tjetër donë të të fuste për qarin. Se vetë fakti që disa i lirante dhe disa i mbante, ne në kupton që ata kinse, po themi, ata që i ka liruar dhe me një farë mënyre, edhe i ka bërë bashkëpuntor, por edhe i ka bindur që të heqin dorë nga rruga kombëtare për krimin e shtetit shqiptar, kurse këta të tjerë, domethënë që i torturonte dhe i mbajti në vazhdimsi në burg, domethënë janë personalitete të papërmirësueshme dhe dënimi ndaj tyre do të jetë i përhershëm. Abdul Frashëri vdiq në tetor të vitit 1892 në Istanbul. Eshtrat e tij u sollën në Tiranë me 1978 për 100 vjetorin e lidhjes së Prizrenit. Vitet më të vrollshme të lëvizjes kombëtare shqiptare ishin vitet e lidhjes shqiptare të Prizrenit, ndërsa emri Abdul Frashërit lidhet ngushtë me ngjarjet e asaj periudhe. Deri në episodin e ardhshëm, mirëmbështje.